prodhimet e ekspozuara, perime, pemë, mjaltë, madje dhe preparate kozmetike. Të gjitha këto të ekspozuara apo të prodhuara pa pesticide, u promovuan në festivalin e sotëm të ushqimit organik në sheshin Maqedonia në Shkup. Por vizitorët kishte edhe shpjegime të hollësishme për atë se cilat janë përparësitë e këtij lloji ushqimi për të rriturit dhe fëmijët. Ove kjo 25 uqesnici... Mbi 25 pjesë marës, prodhues që kultivojnë dhe rrisin ushqim organik. Flasim për ushqim të shëndetshëm, patëm disa ekspozime dhe interesi është të vërtet i madhë. Qytetarët kishin mundësi të shohin dhe shijojnë prodhimet e kultivuara apo të përpunuara nga kompanitë që një kohë të gjatë merren me ushqimin e shëndetshëm, kozmetikë organike, molla organike, perime të thata e të tjerë. Organska hrana i prirodni proizvodi veke i prirodna kozmetika, veke svesta e zgolemena, vodnost na lani. Možem da primetam deka 50% poveke vnimavat na organska hrana i prirodni proizvodi. Për disa nga pjesëmarrësit, kjo organizim është mundësi e rrallë për të promovuar ushqimet e tyre. Por herë të parë marrim pjesë në këtë festival për ushqim organik dhe vërtet jam mirënjohëse dhe e kënaqur që ekzistojnë mënyra për t'u promovuar. Ushqimi organik është e ardhmja sepse e dim se çdo hap para në teknologji është një hap apo dy hapa prapa për shëndetin e njeriut. Jemi të vetëdijshëm se çfarë sëmundje shka, kështu që e ardhmja është në ushqimin e shëndetshëm organik. Në parim, ushqimi organik ka të bëjë me faktin se është i pastër prej pesticideve dhe herbicideve, nuk ka antibiotik dhe në parim, certifikatat që merren kanë të bëjnë me pastërtinë e tokës dhe të vetë farave. Në botën e zhvilluar, konsumi i ushqimit organik është në përqindje të lartë dhe ai gjendet pothuajse në të gjitha shitoret, por në Maqedoni ende duhet të punohet në rritjen e vetëdijes tek popullata për dobit nga ushqimi natyral. Sipas statistikave, bujqit në Maqedoni përdorin shumë pesticide dhe preparate të tjera kimike për përmirësimin e rendimentit që ndikojnë negativisht në shëndetin e njeriut. Përderisa te ne nuk vlen standardet evropiane, askush nuk mund ta di se çfarë përmban një mollë kuqe me pamje të lezetshme ose disa perime tjera. Festivali i ushqimit organik këtë vit organizohet nga shoqata e qytetarëve Podium Shkupi me mbështetjen financiare të qytetit të Shkupit.